udhëheqës politik dhe ushtarak nga e gjithë bota u mblodhi në Gjermani për konferencën treditore të sigurisë Munihut që u hap ditën e sotme. Siç njofton nga Munihu Henry Ridwell, nga Irani në Hong Kong, nga Ukraina në Libi, sfidat e sigurisë janë të shumta dhe këto konflikte ndodhin në kushtet e koronavirusit dhe emergjencës së klimës globale. Shtetet e Bashkuara po dërgojnë një delegacion të madh në Munih për fshirë sekretarin e mbrojtjes Mark Esper dhe sekretarin e shtetit Mike Pompeo, një sinjal se Washingtoni do të kundërshtojë akuzat se po tërhiqet nga angazhimi, thot analistja Elizabeth Brau e Institutit Mbretëror të Shërbimeve të Bashkuara. Konflikti në Siri vazhdon të destabilizojë rajonin e lindjes së mesme dhe Ankaraja po paralajmëron hakmarrje kundër Damaskut për vdekjen e ushtarëve turq në përplasjet e kësaj jave. Edhe lufta në Libi është në krye të agjendës europiane. Ka shpresa që bisedimet e paqes mund të jenë duke përparuar në Afganistan me njoftimin se Shtetet e Bashkuara dhe talebanët mund të jenë pranë një marrëveshjeje. Ministri i Jashtëm i Kinës do të marrë pjesë në konferencën mes alarmit për koronavirusin. Ndërkohë, mbështetja e Rusisë për forcat rebele në Ukrainën lindore vazhdoi të acarojë tensionet me Europën. Franca së fundmi ka bërë thirrje për të riangazhuar me Moskën. Shumë vendet e Europës qendrore dhe lindore do të shqetësoheshin, tha zonja Brau, ndërsa rriten tensionet globale, udhëheqës nga gjithë bota do të mblidhen në një hotel në qendër të Munihut për 3 ditë debatesh të forta.